Ka një gjë, duhet kuptuar që modeli i vlerave shturet në moment që shturur sistemi nga sipër. Pra, nëse sistemi, pra, nëse profesori i drejtësisë në Universitetin e Tiranës, që është universiteti lider në Shqipëri, pra universiteti më modern që ne kemi, ka ndërtuar karrierën e vet përmes mashtrimit, sigurisht që është modeli më i shëmtuar që mund t'i japësh gjithë brezave të rinj dhe keni parasysh që produkti që formohet nga këta persona është gjithashtu i shtrëmbëruar. Dhe ky produkt më pas i zhvilluar profesionalisht shkon dhe futet në gjithë sistemin, si thua, në administratë, në private, etj, etj, dhe rrëdhimisht vazhdon dhe tjetë i shtrëmbëruar në gjithë strukturën e vetë. Në rasën e do kishim një shef, i cili ishte i përgatitur, i cili e kishte ngritur, si thua, e kishte marrë pozicionin e vetë, mbi originalitetin, mbi punët 24 orë, se puna kërkimore kërkon ditë dhe netë të tëra pa gjumë, sigurisht që dhe ambienti ku do punon, po dhe ata që do punëson të do ishin të tilë. Unë do të regoj edhe në ditën vazhdim, do shikoni se si ku ka plagjaturist, rreth e rrotull ke gjithashtu plagjaturist. Se kjo është problemi, në qëse njëri është i paaft, për në bajtur pushtetin, do punësojt paaft. Dhe kjo me gjithë qëllimin që të marrë atë, sepse universitetet janë këthyrë dhe në sistem votash, pra i për të marrë pozicionin duhet të rekrutoj persona që i japin vot, dhe rrëdhimisht kanë larguar njëri unë e aftë. Sot Shqipëria, përsa i përket raporteve ndërkombëtare, është vendi i parë në Europë përsa i përket largimit trurit. Po pse largohet truri? Pse ju mendoni se në disa prej universiteteve në rajon ka kushte më të mira fizike përsa i përket infrastrukturës në Godinë e tjerë e tjerë se sa kanë Tiranë? Nuk është e vërtet. Unë mund të them universitete ku kam qënë, madje edhe në një diskutim që isha debat sot, që ka universitetin e Europë që në Godina mund t'jene edhe më rëndë se sa Tirana. Cilat janë që fëse mund t'i thimë? Pra prodhojnë më shumë kjo përshkak të mëndjes dhe kultivimit të vlerës. Unë mund të them, unë kam qënë në Harvard, në shkollën e shëndetit publik në Harvard. Po që kohën në shkollën e shëndetit publik në Harvard, nga jashtë është një super luks, nga brënda ke situash ambjente, zyra, cilat janë padritare dhe bunkere. Dhe të vjenë qudi, po nuk janë kushtet më të mire se sa shumë zyra që kanë profesorati këtu. Pra rritë 4-5 veda, kam qënë vedë, kam bërë aty, kam qënë në një eksperiencë kërkimore, dhe rrinin 4-5 veda në një zyrë shumë vogël, kur edhe karike të lëvizëshim, dhe më duhet të ngrije njëri që të lëviznim. Pra, nuk është se është janë kushtet ato që, sigurisht që edhe kushtet janë të rëndësishme, por është sistemi i vlerave mbi cilin ndërtohet sistemi. Në qoftë se sistemi i vlerave është i tillë ku shefi i departamentit, rektori, kërkon pagesë për të punësuar, kërkon merë urdhra politikë për të punësuar për shkak të interesave politike, nuk ngre zërin kur Ministria e Arsimit vendos ligje apo qeveria që bie në ndeshje me universitetin. Unë them një rast shumë konkret, që është absurdi mbi cilin ngrihen sistemet ku drejtuesit janë njerëz që kanë falsifikuar karrierën. Jo më larg, opozita dhe qeveria bashkuan votat për t'i dhënë, për të cilën një kolegj të huaj, s'ka rëndësi emri, për t'a cilën Tiranë. Kolegj Evropës, të themi. Dhe është shumë mirë. Ndër më të mirë të paktën. Dhe është shumë mirë. Në rankim. Si kolegj është, mund të kemi diskutime për rankim, s'ka problem. Lajmë shumë mirë që hapen universitete. Por, është absurd që ti t'jap është godinën më të mirë të Universitetit Tiranës një kolegji që është privat dhe fundi e fundit është konkurent, ndërkohë që studentët ngrihen protestë dhe nuk kanë kushte. Doon, imaginoni ju të jepni zyra dhe ani po them News 24-s dhe ju nuk jeni aksioner në të News 24-s.